Përshëndetje, si jeni? Sot kam marrë bombën te Tollumbace, do ta bëj tag aty. Ka kushton 90.000 lekë, ka 45, domethënë mund mbushësh 45 Tollumbaca, po çon shumë avion. Për gjithë që doni bombla, porosisni. Më mirë bleni bombën sa bleni 3.000 lekë Tollumbac. Ju zonë, do ta bëj tag aty, porosisni, vasjelen kudo që jeni.